Përshëndetje të nderuar shikues, po vazhdoj me emisionin Imazhi. Sot do të flasim për konferencën ndërkombëtare për pedagogjinë të mjekësisë, e cila u mbajt në Abu Dhabi të Emirateve të Bashkuara. Dhe për të biseduar për këtë temë dhe detaje të tjera, të ftuar në studio kam profesor doktor Fadil Çitakun, themelues dhe udhëheqës ekzekutiv në Akademinë e Shkencave të Leadershipit në Zvicër. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Imazhi. Përshëndetje Arlinda, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët sigurisht profesor, por para se të flasim për konferencën, siç e paralajmërova në hyrje të emisionit, fillimisht do doja të flasim pak për profilin tuaj, cila është fusha juaj e studimit. Po, unë kam investiguar këto kompetencat e leadershipit në medical education, në pedagogjinë e mjekësisë, dhe kam investiguar 6 shtete të ndryshme, do të thotë 3 gjermanofolse, siç është Zvicra, Gjermania dhe Austria, pastaj USA, Kanada dhe Anglia, do të thotë UK po. Flasim pak për konferencën, profesor, ku ju morët pjesë, kanë qenë edhe profesionistë faktikisht të fushës nga kontinente të ndryshme. Ju ishit të ftuar si folës kryesor? Po, ashtu është. Siç thash edhe më parë, kam bërë investigimin e këtyre kompetencave të leadershipit, të cilat më parë nuk ishin të investiguara në botën perëndimore, më të thonë. Dua ta shfrytëzoj rastin këtu, të thotë që botës gjermane dhe gjermanofolse dhe anglofolse deri në atë kohë nuk ju pat të rënë ndërmend që të investigojnë këto kompetenca, ishte një zbrastir në këtë drejtim. Kështu që i ra, domethënë, fatin një djalin nga Drenica që të investigoj këto kompetenca të leadershipit. Në profilin tim profesional, natyrisht që me kanë ndihmuar të gjitha këto shtete që janë të rangitura. Mirë po, unë falenderoj Drenicën, ku kam lindë dhe kam marrë, do të thotë, ato shprehit e leadershipit prej Drenice. Pastaj natyrisht prej Kosovës, Shqipërie, po unë jam edhe shtetas Zvicran, do të thotë, ato të parat janë edhe shtete të cilat me lidhin emocionalisht, mirë po, unë kam studiuar edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Kanada, në Itali, dhe kam bërë një profil i cili do të thotë deri në atë kohë sa i përket kompetencave të leadershipit nuk ka ekzistuar, dhe ne kam krijuar edhe modelin e kompetencave të leadershipit, i cili quhet modeli i kompetencave të leadershipit sipas Çitakut. Dhe tash me modesti thëmë, po jam mjaft krenar që thash edhe një djalosh nga Drenica, nga Kosova, nga Shqipëria, që t'ju jap botës perëndimore do të diçka nga shkenca, sepse perëndimorët na po thojnë po na ndihmojnë ose po bin diçka, po t'ju japim na edhe këtyne. Tash me roma shkurt pyetja juaj, pasi që kemi publikuar këto kompetencat e leadershipit në British Medical Journal. Dhe British Medical Journal, nëse spritoni me atë tregu kamerës atë, po, gjithsesi, është një prej gjurnaleve më prestigjioze në fushën e mjekësisë dhe të shëndetësisë. Dhe po ta rastin që ti publikoj këto kompetenca, do të thotë këto zbulimet mjaft shkencore, dhe tani nëpër konferenca të ndryshme me renome ndërkombëtare me ftohen si keynote speaker, do të më thonë si folës kryesor. Në Abu Dhabi ishte kjo konferencë, ishin më shumë se sa 1.000 njerëz të mbledhur prej 5 kontinenteve, siç e cekët edhe ju. Njerëz, domethënë, që kanë pozita kyçese në mjekësi dhe në shëndetësi, profesor të ndryshëm, dhe temat të cilën unë prezentova ishte se si të arrijmë ekscelencën në medical education, do të thotë në pedagogjinë e mjekësisë, duke implementuar këtë kompetencat e leadershipit, por edhe të inteligjencës emocionale. Kjo ishte, domethënë, ajo fjalimi që bëra kryesor, po përveç saj kisha edhe një workshop 3 orësh,
rreth këtyre temave gjithashtu, edhe e udhëheq një seancë do të thotë shkencore aty. Profesor, në pjesëmarrjen tuaj në këtë konferencë, natyrisht keni prezantuar edhe modelin e leadershipit. A mund të na tregoni pak më shumë detaje rreth këtij modeli? Po. Siç thash edhe më parë, ky model inkorporon 5 domene dhe në këto 5 domene janë të inkorporuara 63 kompetenca, të cilat mund të mësohen. Dhe tani, domethënë, institucionet ndryshme të cilat kanë bëjnë me leadershipin, implementojnë këto kompetenca. Këto janë të mësuara, do të thotë sepse shpeshherë vjen edhe pyetja, ju lutem edhe këtë, se në çdo prezentacion prapë me shumë nder tregoj këtë pruna në origjinal në anglisht. Është pyetja çdo herë, a janë liderët, a kanë lind lider, apo ai ka marrun ai kush, domethënë a janë are leaders born or made. Ka teoritë ndryshme, do të thotë që thonë teoritë e moçme që njerëzit janë lind me leadership, mirë po ka teori të reja që na mund t'i ndihmojmë liderëve të bëhen lider të jashtëzakonshëm. Në bazën e kësaj teorie, cilën e mbështesni ju, profesor? Janë liderët të lindur apo të talentuar? Janë të dyja. Nëse shohim legjendarin Adem Jasharit që ju vetëm skicuat për shikuesit, po, faleminderit. Do të thotë kemi 2 komponentet aty. Është i lindin, është një gjen, tash mos ta hiperbolizoj se është rastësisht që unë vi nga Drenica, por është një gjen, do të thotë aty, mirë po edhe rrethonat e bënën Adem Jasharin, do të thotë legjendar. Kështu që e mora këtë shembull sepse për botën shqiptare është i njohur. Kem teoritë ndryshme të domethënë moderne, transformale, do të thotë, për shembull, që ta bëjmë një transformim në vetveten tonë, pastaj edhe transformojmë organizata, individ të tjerë e kështu me radhë. Kështu që janë 2 komponentet dhe asgjë nuk është e pamundur. Akademia jonë e leadershipit, që siç e cektë edhe ju, inkorporon 5 domene, edhe ajo 5 domene, na mundohemi, kemi më shumë se 40 bashkëpunëtor, profesor me renomë ndërkombëtare që punojnë bashkë me neve, dhe mundohem që të bëjmë lider të jashtëzakonshëm, outstanding leaders. Profesor, sa ndihmon përdorimi i kompetencave të leadershipit dhe inteligjencës emocionale për të arritur një ekselencë, siç e thatë ju, në edukimin mjekësor dhe shëndetësinë? Ndihmon jo vetëm në domenin e shëndetësisë, por edhe në domene tjera, siç thash, akademia jonë inkorporon imbulon 5 domene të ndryshme, siç është leadershipi në shëndetësi, mjekësi dhe shëndetësi në tërësi, pastaj leadershipi në shkollimin e lartë, leadershipi në politikë, kemi pastaj leadershipin në biznes dhe leadershipin në drejtësi. Këto janë gjitha programe të cilat i kemi janë të jetë inovative, sepse shumë programe tjera dhe kurse inkorporojnë më shumë do të tema nga menaxhmenti, por është lënë pas dorës leadershipi dhe të pyetja juaj është qendrore, absolutikisht qendrore, sepse problemi më i madh është do të thotë a është mjekësi apo është në biznes apo në politik, është sepse ne i dekorojmë ose i zgjedhëm këta lider në baza aftësive teknike. E aty është problemi më i madh, sepse ata janë njerëz të jashtëzakonshëm, ta marrim për shembull një kirurg ose një bankier ose cili do të qoftë. Në këtë rast, si do të dukej një lider apo si është një lider i përsosur? Një lider i përsosur është i shkruar në modelin tim, do të thotë në radhë parë është të ketë përgjegjësi sociale, social responsibility. Është e jashtëzakonshme, sepse liderët, neve na duhen lider të cilët i shërbejnë popullit, si lider ne duhet të shërbejmë popullit. Në radhën e dytë është inovacioni. Këta njerëz duhet të kenë aftësi inovative dhe mos të kanë frikë nga e reja. Domethënë, po është shumë e rëndësishme që liderët edhe njerëzimi nuk duhet të ketë frikë nga dituria, absolutikisht, edhe është shumë e rëndësishme që liderët, pavarësisht sa
të mend që janë ata, është e pamundshëm që të mbulojnë të gjitha sferat, domethënë në një organizat apo në një shtet ose kudo qoftë çfarë bën ata. Pastaj është më rëndësishëm të madhe kjo self-management, menaxhimi vetvetes, është shumë e rëndësishme, nëse unë nuk mund ta menaxhoj veten time, atë nuk mund të menaxhoj as të tjerët. Dhe këto ndërlidhen pastaj natyrisht edhe me këtë inteligjencën emocionale, që vetëm të ndërlidhi këto temat siç pyetet ju. Në radhë të parë për inteligjencën emocionale është shumë e rëndësishme që ne ta kemi një vetbesim. Është shumë e rëndësishme ta njohim vetveten edhe një vetbesim, self-awareness. Do të thotë, nëse e përkthejmë shqip, që ta kemi një vetbesim edhe ta njohim veten, të njoh ku fitemi. Dhe në një farë mënyrë ti menaxhojmë emocionet, që t'jemi për shikuesit të flasim me terme më popullore. Mund të lësë që ta tërgoj tje, është shumë rëndësi, Arlinda, si të edhe që ti menaxhojmë emocionet, sepse këto janë, edhe këto na dirigjojnë njëve shumë, absolutikisht. është një fiziologji, do të tash të jena në neuroscience, është në shkencën e domthon shkencës neurale, neve na vijnë sa informacione, domthon nga trupi, pastaj edhe nga shqisat që kemi, vijnë edhe futen në qendrat emocionale, do të thotë edhe futen shumë shpejt. Nëse shiqojmë ka una statistikore dikon vijnë 50.000 bits per 200 sekundet, shumë shpejt. Problematikë është nga una fiziologjike dhe anatomike tani, derisa këto informacione të mbërrin në ashtu quajtin prefrontal cortex, që është për ekzekutivin e trunit, është një qendër që mos thif shumë medicinë, por është problematike që këto informacione shumë me ngadalë shkojnë atje. Kështu që nëse shiqojmë na dhe unë jam apolitik, sepse nuk i takoj në gjitha këtu shtete, domethënë asnjë partije, mirë po shumë më rëndësi edhe në politikë edhe kudo që edhe në mjekësi ku do të jenë, që ne të jemi të përmbajtur, do të thotë, sepse problemi është, domethënë kur këto emocionet marrin tërtrunin në kontroll, është na i thojmë anglisht hijacking, atëherë është problematik sepse domethënë njerëzit flasin diçka që pendohen masanej, do të thotë. Kështu që ne duhet të lëmë kohë që të menaxhojmë emocionet. Për shembull, nëse Arlinda dikush një shembull konkret ta shkruan një email që ty nuk të pëlqen, ka ndodhur mua, ndodh ty, ndodh çdo kujt. Këto emocione vetëm janë aktivuar. Kështu që ne sugjerojmë që njeriu të numëroj deri në 10, më mirë deri në 100 për shembull, nga njerë thojmë shqip, flaj domethënë natë nesër duket bota pak më mirë. Kjo ka të bëjë me inteligjencën emocionale. Këtu me sa kuptova unë është edhe një pjesë e durimit për ta menaxhuar emocionin? Absolutikisht, nëse shkojmë na popullor që qysh na kanë thonë këta gjyshit stërgjyshit, sabri e ka selametin të do të thotë nëse ke durim, tash po kthejmë nga una shkencore, ne japum shans, do të thotë këtyre informacionet që të shkojnë në atë pjesën ekzekutive dhe që mos të domethënë mos të stërngutemi që të them diçka që pastaj do pendohemi. Flasim edhe pak sa i përket kësaj çështje, profesor, me çfarë po ballafaqohet bota në këtë kohë sa i përket udhëheqjes së institucioneve njerëzore në fusha të ndryshme? Ka Arlinda shumë pyetje me vend, ka shumë mangësi në këtë drejtim. Për shkak të kohës, ndoshta veç disa shembuj, më fal po. Nëse shohim në 2008 ka qenë një kolaps ekonomie në tërë botën. Unë vi nga Zvicra, për marr shembull në vend tem atje, është UBS, Union Bank of Switzerland, domethënë kanë pas ata udhëheqësat një inteligjencë emocionale shumë të ulët, domethënë kanë pas një empati, sepse na fillon vetëm një, po inteligjenca emocionale domethënë inkorporon edhe empatin emocionale. Edhe kanë pas një leadership të jetë të dobët, absolutikisht. Ne, taksa paguesit në Zvicër, u desh që na ta mbrojmë UBS, këtë gjigant që mos të falimentoj. Nëse morëm pastaj leadership kemi, domethënë, edhe në mjekësinë konvencionale, nëse shiqojmë, do të thotë ne kemi
situata tani, do më thonë, dijet nëse morëm vetëm kancerin, kemë situata që s'po mundëm me menaxhu. Do të ndërlidhem pak këtu, profesor. Para ca ditësh në RTK është transmituar një emision ku interesimi i shikuesve ishte jashtëzakonisht i madh sa i përket emisionit ku i ftuar ishte zotëria e tem Ramadani dhe natyrisht përgjatë këtij emisioni keni pasur edhe një kyçe live. Do të thotë cili është mendimi juaj për mjekësinë e sotme, për mjekësinë konvencionale dhe atë alternative? Po. Ne duhet ta pranojmë se mjekësia konvencionale i bën disa gjëra që na ndihmojnë, kam punuar edhe vetë në emergjencë kanjëherë kur domethënë ajo lënduat që edhe na duhet njeriu ta operojë, duhet t'i jap infuzione, duhet t'i jap gjake tjera, unë nuk jam kundrej mjekësisë konvencionale, do të thotë, po mirë po ka mjekësia konvencionale ka shumë të meta, cilat janë ato, profesor? Po ka shumë të meta, ka bararat për shembull, domethënë na kemi një multimedikacion, shumë llojshmëri. Domethënë nëse shiqojmë dikun njerëz mbi 60-70 vjet i kanë kanjëherë 7-8 medikamente ose barara dhe ato interreagojnë shumë keq me njëra tjetrën e dëmtojnë edhe trupin. Kështu që çfarë shkencëtari hetem Ramadani është duke bërë me këtë teorinë, është duke sfiduar me mjekësinë konvencionale, do është eksaktërisht çdo fjalë që e thot është shkencëtarisht duke e argumentuar. Unë pruna këtë, domethënë se tema ime ishte në Abu Dhabi se si të arrijmë ekscelencën, edhe unë ju thash aty në të pranishme se ne po qalojmë në medicinë edhe pruna edhe këtë shembullin e shkencarit hetem Ramadani që domethënë po sfidon, mirë po sfidon jo ta mbuj medicinë, po medicina në del edhe në të thotë që po e shëroj për shembull diabetikun për shembull ai po garanton që mbrana një 4 javë po e shëron, do të thotë. Dhe kjo është vërtetuar? Për mjekësinë konvencionale, diabeti është një sëmundje pa shërueshme, por mundohen që ta apo kronike, siç e ata thonë kronike, mundohen ta menaxhojnë që mos të shkon më keq. Edhe na dim si pasojë të diabetit, për shembull, njeriu mund ta merr një infarkt të zemrës, po edhe trurit e tjera. Kështu që do të thotë mjekësia është duke u sfiduar, edhe farmacia është duke u sfiduar, dhe ne të punojmë, domethënë ne duhet unë i takoj mjekësisë edhe shëndetësisë konvencionale, mirë po jam edhe vetë kritik. Nëse flasim për leadership, ne duhet të jemi vetë kritik, sepse nuk do të thotë që na ti mashtrojmë, do të thotë çka thonë sot, do të them që po i mashtrojmë, do të thotë nuk është që po them, mirë po ti shohim që t'ju thojmë domethënë njerëzve që këtu është kufiri që s'po dim. Që 100 kusur vjet për shembull e dim shkenca e din që lizat se si shëmohen të kancerit dhe këtu po bën edhe me dyshu, domethënë njerëz thonë edhe shumë s'ka njeri në familje që s'u prek prej kancerit, shumë emocional dhe duhet domethënë po sfidohemi, absolutisht po sfidohemi. Do interesant që mjekësia duhet edhe ta pranoj ku nuk din, është problematik shpeshherë edhe këtu ka leadership dot që nuk e pranojnë. Me beso është edhe një fjalë, sepse thonë nëse nuk e din diçka atin, i thonë është idiopatik. Unë i them studentëve të mi, pse se transferojmë në idiotizëm. Nuk është nëse të thonë, po është, ju vjen mërzi mjekësisë konvencionale me thonë që nuk di unë diçka, për shembull. Edhe atë problemin në çdo aspekt, domethënë të sferave, ne duhet ta pranojmë ku s'dim diçka. Edhe t'i them atij tjetrit, më ndihmon se s'po di. Profesor, duke hulumtuar, për ju pash se ju jeni kritik, nëse mund të themi, ndaj mjekësisë moderne të disa vendeve. Cilat janë mangësitë sipas jush? Po unë i takoj leadershipit edhe inteligjencës emocionale, jam shumë pozitiv në jetë edhe në drejtim edhe i motivoj studentët e mi ku do të jetë. Mirë po unë jam kritik ndaj gjërave që nuk po vejnë mirë. Edhe në çdo vend, do të thotë edhe të Zvicrës, edhe të Amerikës, edhe të Japanisë, edhe të Kosovës, edhe të Shqipërisë, domethënë kena mangësi. Nëse dikush i merr 8 medikamente edhe ato interagojnë me njëra tjetrën, edhe rrezohet domethënë ajo gruaja plaku se ai plaku, edhe shkakton edhe domë ma tjetër. Domethënë çfarë duhet një komunikim, një interkomunikim
mes këtyre specialistëve të mjekësisë konvencionale, sepse ai përveç ka jaftu një medikament, ai tjetri zemrës një tjetër, ai tjetri një tjetër, ilkurës, edhe kështu këto interagojnë, edhe në shumë të në rasteve edhe nuk po ndihmojnë, po shifet. Kështu që na duhen edhe alternativa, na kemi edhe mjekësi alternative, që në Zvicër për shembull ka edhe profesor të mjekësisë alternative që kur nuk e jap një substancë farmaceutike për shembull pacientit, që do të thotë edhe kjo është një model absolutikisht që duhet ta përkrahum, edhe me rëndësi është spishpun, me rëndësi është që pacientit të shërohet edhe të profitojë nga ajo. A është prej mjekësisë konvencionale apo prej kësaj alternative? Derisa të ndërlidhem, profesor, që të kemi më të qartë dhe të marrim një mendim tuaj në sa i përket mjekësisë alternative. Si argumentohet suksesi i mjekësisë alternative? Në bazë të çkaje? Po edhe aty ka data, unë nuk jam, si thashë, nuk merrem me këtë fushë, për këtë mund ta pyesni shkencëtarin e Tem Ramadani, i cili është domethënë shef në për intervjuat ndryshme, edhe është një san emocional, kur ai thotë për shembull unë shërej diabetin, kurse ata të tjerë domethënë të shkenca s'po mundet, aty është diçka nuk është të shku mirë. Kështu që unë nuk kam data në pyetjen tuaj se çfarë janë, po ka raste që janë shëruar vetëm prej kësaj alternative, s'ka njerëz në Zvicër, për shembull ku unë jetoj dhe punoj, që nuk shkojnë në një mjekësi konvencionale, po që të thash ka edhe raste kur ta ka një aksident ose asi që mjekësia e kam fjalën kur der gjak tash, se edhe aty duhet që quajmë se çfarë po flasim. Mirë, po nëse humb gjak, na shohim se duhet t'i jap një infuzion, duhet t'i jepet gjak, aty janë edhe do të thotë edhe kufejt e kësaj mjekësisë për shembull alternative. Mirë, po si thash edhe një herë, ne do të konkurrojmë cila është kjo, cila kjo, po na duhet ta shoqërojmë këtë etikën e mjekësisë që të ndihmojmë njerëzve cilët vinë edhe ta hiqim këtë, na i thojmë empowerment, këtë fuqinë, sepse mjek ose alternativë çfarë do të jetë ai terapeuti, ne nuk guxojmë që të ushtrojmë fuqinë ndaj pacientit. Ne duhet ta fuqizojmë pacientin. Kështu që edhe teoria, koncepti i shkencarit të Tem Ramadani e bjen atë që pacienti ta shëroj vetveten, po ta bëj një advising, ta bëj një këshill, të ndryshoj ato ushqimet, nëse s'po du me në punën e tij çfarë ai bën. Vetëm unë ndërlidha me atë që pash, jeni lidhur me emisionin, kishte një koment tuaj në aty, mbase ishte në kurreshtjen e madhe të shikuesve, prandaj ju bëra këtë pyetje. Pyetje shumë e vën, absolutisht, shpresoj që ta kem sqaruar sadopak. Gjithsesi, i kthehemi edhe pak konferencës, profesor. Kanë marrë pjesë disa shtete në atë konferencë, a mund të na tregoni çfarë tjetër është prezantuar aty nga shtetet tjera? Po, kishte prezantime të ndryshme edhe aty sfidat e mjekësisë, sepse është mirë në këto konferencash njerëz domethënë që merren me shkencë vinë edhe domethënë i shkembejnë këto zbulimet shkencore që i kanë bërë, edhe isha në disa seanca aty, mirë, po kisha edhe takime tjera, kështu që të rëmë drejtën nuk kam shku në shumë tyre, sepse kisha disa disa mbledhje me do njerëz këtë që ishin për këso temash, por ka pas temat të ndryshme ku sfidohet mjekësia dhe ne duhet të jemi vetë kritik. Vetëm kur jemi vetë kritik, atëherë mund të shkojmë edhe përpara, sepse s'mojtojmë që na super i kemë senet, edhe njerëz po na vdesin për kancerit. Për shembull, jo vetëm për kancerit, po për shembull senet 1000 vetë, domethënë në spitale akute vdesin në Zvicër, sipas po e citoj, është një zonja fraj, domethënë po e citoj, domethënë në shëndetësinë më të avancuar botërore. Zvicra ja për shembull 63 miliard franga zvicerane në vit për shëndetësi. Mirë, po problemi është edhe aty, do të thotë i jep dikun 97% i jep vetëm me reparu, dikun 3% që domethënë të jetë preventiv diçka, kështu shifet që është një biznes jashtëzakonisht i madh me reparu njerëz. Çdo i tretë në Zvicër që operohet është i tepërt
do më thonë, s'do të thotë jetë alternativë mjekësi ose konvencionale, po pa operacion do shërohej me një fizioterapi për shembull. Dhe për të përmbyllur këtë bisedë, profesor, mund të themi që gjendja emocionale, inteligjenca e leadershipit sjell suksesin? Nuk po flasim tash për mjeksi, po për fusha të ndryshme. Absolutikisht. Tu kemi shumë Arlinda data shkencore, që edhe është shkencore. Inteligjenca emocionale është një si të them, të tregon, të jap një garanti 80% në sukses në jetë, edhe në karrierë, edhe në shoqëri. Kjo IQ-ja që kemë që në marrë prej nanës edhe prej babës, na jap garanti vetëm 20%. Që mundu me lexu diçka më shpejt, I kuptoj më shpejt. Mirë po, për karrierë edhe për, domethënë, outstanding lider jashtëzakonshëm, është e pamundshme të bëhet dikush që nuk ka inteligjencë emocionale. Dhe mira është që kjo mund të mësohet, kurse tjetër ne kena marrë nga prindërit, dhe çfarë bëjmë me to, na shtlen neve. Mirë po kjo inteligjenca emocionale është absolutikisht është një must, është e domosdoshme, dhe më rëndësia është që edhe këtu të reflektojmë edhe të shohim ku janë mangësitë tona, sepse në këtë edhe modelin tëm, aty këto kompetencat mund të mësohen. Mirë po, ne duhet që ti mirëpresim të dojmë të mësojmë. Problemi është në ka data, domethënë shkencë, sepse këta CEOs, domethënë që janë lider ekzekutiv, mas pakti domethënë kërkojnë feedback, që të tregosh si isha Arlinda sot, si isha në këtë intervju, ose si isha ku kam prezantuar në Abu Dhabi ose diku për shembull. Domethënë këta mas pakti kërkojnë feedback. I kanë veprimet e prera, do të thotë. Po, problemi më I madh është, domethënë aty, sepse këtyne ju duhet mas shumë të kërkojnë feedback se si janë. Për të arritur ndoshta në suksesin e institucionit që drejtojnë. Që të ndryshojnë, domethënë, shprehit edhe vlerat të cilat I kanë. Sepse ne tendojmë për këta outstanding leaders, që janë lider të jashtëzakonshëm, që domethënë të jenë të buzëqeshur për shembull, të kanë një empati, vetëm do të di që koha po shkon mjaft, po unë çdo herë ku referoj këtë temë e bie edhe domethënë për fundim këtë po gjithsesi do të donim ta kemi nuk ka koincidencë që është Nana Terez, mirë po thonë nuk më thonën, po kanë thonë shkencëtar tjerë që thotë liderët efektiv që ishin 3 herë më shumë se sa ata të rëndomt. Çdo referencë domethënë e leadershipit në literaturën botërore citohet domethënë kjo Nana Terez që ka qenë një lider I jashtëzakonshëm. Dhe kjo na referon tek një personalitet lider pozitiv, sepse njerëzit që ofrojnë buzëqeshje, mirëkuptim, menaxhim të emocioneve, duket profesor se janë edhe njerëz pozitiv dhe të suksesshëm, me aq sa kuptova për bisedën. Absolutikisht është kështu, Linda, këtu kena data mjaft, edhe nëse referohem prapë kësaj, domethënë më fal nëse mundesh vetëm me ta shiqosh, ashtu është se nëse atë çfarë thati është kjo, domethënë nëse na buzëqeshëm, nëse na kemi një empati, do të thotë kjo, ky mendim pozitiv do të shkojë edhe në këtë mesin ku jemi na. Në rrethin shoqëror në ambientin. Absolutikisht, po, edhe do të ndihmoj që këta njerëz të jenë të kanë një vetbesim më të madh, bojnë më pak gabime, do të thotë edhe në mjeksi, po edhe në tjera punë, dhe të janë në një rrjedh, them kështu se në anglisht na I thon një flow. Të tjenë, që ky punëtori për shembull mos menzi spret që të gjohet mëngjes dhe të vjen të punon për ty dhe të orientohen drejt energjisë pozitive dhe suksesit. Absolutikisht. Firmat këtu tregojnë kompanitë e mëdha që kanë marrë me miliarda më shumë nëse ka qenë një environment, një mes I tillë ku është një pozitivitet. Në të kundërtën, nëse ne qertojmë dikon, nëse bërtasëm, tash dua të jem kritik se unë nuk jam politikan si tash, po nëse bërtaset edhe në atë kuvendin aty që ishte duke shkuar, domethënë aty e ka okupu këtër trunin kjo amigdala, dhe kur as të një informacion nuk do të shkon në pjesën, domethënë ku merr ndonjë vendim racional. Ajo do bllokohet. Si na thon amigdala hijacking në anglisht, domethënë okupohet I tërë truri, sikur të dikush ta okupoj ta bëj hijacking e një klina
avionit ose... Dhe ajo do të ndikonte sigurisht negativisht në rrjete. Absolutikisht, edhe firma tilla për shembull edhe falimentojnë, shtete tilla falimentojnë. Dhe lider në institucione të ndryshme. Po, absolutikisht. Këta ne duhet të trajnojmë edhe kjo është domethënë qëllimi i akademisë tonë me më shumë se sa 40 profesor në tërë botën, që edhe kena pas tash me modesti të thëmë, po kena pas njerëz edhe nga politika, edhe nga shkenca, edhe nga ekonomia, edhe nga politika për shembull që nuk dua t'i cek emret, po që edhe sjellin Evropën sot çështu. Dhe profesor, ne shpresojmë që përvojat e Akademisë së Shkencave dhe Leadershipit që ju i bartni për njerëzit në Zvicër, t'i kemi edhe në Kosovë, pse jo? Arlinda, na jemi të orientuar internacionalisht në tërë globin toksor. Thash edhe dje kisha një intervistë në Tiranë, ne jemi shumë të hapur, edhe pse jo t'i kontribuojmë botës shqiptare, është një ëndër e çdo njëri. Domethënë vetëm neve duhen të na hapin hapësirë edhe të na therasin. Ne jemi të punojmë diskret, ne nuk do të jemi në radhë të parë, por është një përgjegjësi sociale edhe jona që të bëjmë lider më të mirë, edhe të kemi lider më të mirë, do të kemi edhe një botë më të mirë. Edhe këtë na domethënë javë kemi bërë që brezave të tanishëm, por edhe të ardhmëve. Profesor, kënaqësi shumë që ju kishim në Imazh sot dhe biseduam bashkarisht, suksese në fushën tuaj, suksese në akademi dhe shpresojmë që përvojat tuaja dhe sukseset tuaja të na i batni edhe në Kosovë. Shumë faleminderit, që jam i ftofur, nuk po qaj për emocioneve, jam i ftofur. Shumë faleminderit Alinda që më dha rastin sot të flas para publikut kosovar, dje më dha rasti para publikut shqiptar në Shqipëri, dhe si tash edhe një herë, unë të shpresoj që domethënë që këtë një reflektim, kushdo që ka pozit leadershipi, edhe ata atje se ne kemi leadership domethënë s'do të thotë vetëm kemi pozit. Dikush nëse ka një pozit leadershipi, do të thotë është që ka vetëm një pozit udhëheqëse. Ajo është pozita më e ulët e leadershipit për cilin ne flasim, sepse ne flasim, kur flasim për leadership, si mund të ndihmojmë të tjerë të ngriten. Ky është definimi i leadershipit sipas meje. Dhe të prekin në suksesin shoqëror. Kur studentët e mi arrin më shumë se sa unë, aja është leadership. Ju falenderoj shumë edhe njëherë, profesor. Ju falenderit juve, gjithë mira juve, gjithë mira tërë shqiptarëve, kudo që t'jenë tërë rrugëzillim toksor dhe tërë njerëzimit. Të nderuar shikues, vazhdojmë tutje me një kronik të përgatitur. Piktura është art e cila të mbërthen. Dhe tashmë në vendin tonë kemi artistë të shumë të cilët veçohen me punimet e tyre. Sot do të prezantojmë një artist të ri i cili realizon portrete të veçanta nga më të ndryshmet. Për të parë më shumë se për çfarë bëhet fjalë, të ndjekim materialin e përgatitur. Piktura është një art përmes të cilit piktori vën pa një motiv të caktuar. Madje konsiderohet edhe si magji, art që të mbërthen. Këtij arti, tash e 3 vjet, ju shtua edhe një piktor i ri, i cili me vullnet të madh realizon portrete të ndryshme. Duart e tij si fëmijë bën punime të ndryshme me plastelina. Është ky Dren Pirota, i cili na flet më shumë për hapat e tij të parë në këtë fushë. Punimi jam i parë ka qenë me plastelina, kom bërë një pëll me kafshë të ndryshme, ka qenë edhe ekspozita e shkollës në shkollën 8 Mars. Më së pari na ka shtin me vizatu një djalë, një shok klasës, edhe unë e kom punu kështu. Ky është? Yll Shabani. Është shoku juaj? Po, në klasë, në shkollën e mesme. Ka qenë shoku i ngushtë? Po. Edhe si ju ka dukë vetja shokut tënd kur e ka pat vizatuar në privat? Pas këtij punimi, çka keni vizatu? Kom vizatu punime me ngjyra, si për shembull këto, vetura, gazet qiraj, gjyshe, edhe këtë veturën. Do thotë ju punoni edhe me ngjyra? Po, edhe me ngjyra. Po më shumë më pëlqen me vizatime piktura, portrete. Sa ju merr kohë me bë një punim? 2 ditë ose 2 ose 3 ditë.
Do të thotë nuk i merr shumë kohë. Jo, nuk ka merr shumë kohë. Këto vizatimet që i keni bërë, i zgjedhni personazhet ju apo kush ju jap propozime? Edhe që na japin propozime, edhe kësi i zgjedhë vetë personazhe si për shembull këto. Këto janë të propozuara e këto janë të zgjedhura nga unë. Dreni është admirues i disa këngëtarëve tanë, e të cilët i ka pikturuar, duke përfshirë edhe këngëtaren Nexhmije Pagarushon, ndërsa në punimet e tij janë të përfshira edhe disa kopertina të librave, për të cilat na shpjegon Dreni. Këtu po i shoh edhe disa vizatime, disa piktura të disa këngëtarëve. A do të thotë kjo që ju i pëlqen këta këngëtar, këngët e tyre? Më pëlqejnë Varosi, Noise, Çiko, janë këngëtarët të cilët më pëlqejnë më shumë, po prapa me është këngëtarja e njohur e cila e kam bërë kopertinën e saj, fotografinë kur ka qenë e re, Nexhmije Pagarushës, edhe si për shembull këtu kur ka qenë duke kënu kohët e veta. Edhe kam bërë kopertina tjera si për shembull i vetmuari, e cila kam paraqitur një plak duke dhezur cigaren, monografinë e Ismail Kadares, Ibrahim Rugovës e tjerë. Është më vështirë me punu këto punime që ke realizu me ngjyra apo me laps? Me laps janë më të lehta për të punuar, se me ngjyra duhet teknik, sigurisht edhe kombinimi i ngjyrave. Por lapsi më shumë më shkon për dore. Për të realizuar një punim, çfarë ty të nevojitet? Lapsi, goma, goma edhe një fletë për mos mu prish punimi. A duhet të jenë të veçanta këto fletat, lapsi? Fleta jo, po lapsat duhet më konë veçan, se nuk del punimi me ato teknika që i përdor jone. Disa prej punimeve Dreni ka të shpërndara edhe në rrjetet sociale, si në Instagram e Facebook. Kjo është fotografia, e kjo është punimi që kom bo unë. E këta kom pa këtë fotografi e kom pa në qarshi, një fotografi ku shiten cigaret. Sa kohë ju ka marrë me vizatu këtë plakun? Se ka shumë vija, është një person i moshuar. Në ka marrë kohë, shumë, 2 ose 3 javë. Këto kemi edhe një piktur tjetër. Kënd e keni paraqit? Një prej trajnerave, Genze Qiraj, është një prej trajnerave të cilët më ka pëlqyer më shumë, edhe kam paraqit. Sipas Drenit, secili piktor duhet të jap maksimumin, të pikturoj atë çfarë dëshiron dhe të vazhdojë në realizimin e dëshirës së tij. Vetëm me punë arrihet gjithçka, ishte mesazhi i të riut Dram Pirota. Të nderuar shikues, kaq kishim për emisionin Imazh për sot. Faleminderit që u shoqëruat me ne. Vazhdoni të qëndroni me RTK-n. Mirëmbëjtje.